Zgjedhjet presidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbahen në 5 nëntor, megjithatë secili do të jetë kreu i shtëpisë së bardhë, kjo nuk do të mësohet dot menjëherë. Në fakt, sipas mediave në SBA mund të duhen disa ditë përpara se të zbardhet plotësisht rezultati i garës së ngushtë mes demokrates Kamala Harris dhe republikanit Donald Trump pas mbylljes së qendrave të votimit. Ato shpjegojnë se teksa numërohen votat, një kandidat mund të duket se kryeson bazuar në të dhënat e para, por më pas ekziston mundësia që rezultati të ndryshojë me numërimin e votave të tjera. Kjo ndodhi në vitin 2020 sipas shtypit në SBA, kur në disa shtete Trump i kaloi në epërsi natën e zgjedhjeve, por më pas rezultati u përmbys nga kandidati demokrat Joe Biden, një fenomen ky të cilin republikani e përdori për pretendimet e tij se zgjedhjet ishin vjedhur. Autoritetet thonë se vonesat në shpalljen e rezultatit mund të detyrohen dhe faktit se demokratët kryesisht jetojnë në zona urbane, më të populluara, ku numrimi i votave zgjat më shumë. Demokratët po kështu thuhet se shfrytëzojnë më tepër të drejtën e votimit me postë. Republikanët pretendohet se në 2020-ën votuan më pak me postë. Por ndërkohë ishte pikërisht votimi me postë i demokratëve që penalizoi Trumpin në zgjedhjet e kaluara, dhe tani ish presidenti po inkurajon republikanët ta aplikojnë edhe ata më shumë këtë lloj votimi. Janë 7 shtetet e lëkundura në SBA që mund të përcaktojnë rezultatin e zgjedhjeve, secili prej tyre me rregullat e veta për numrimin e votave.